lëvizjeve vendosje po bie. Mirë, po sondazhet e rrugës edhe këtu të Omnibus kanë dëshmuar për gjatë kohës kanë qenë të parafta. Na ka dalë një rezultat goxha interesant. Me çfarë fytyre ti i thu njerëzve dilni, votoni edhe një herë se duhet me hjek ta hajvonat. I ka thonë qytetarëve unë do të fitu vetë. Edhe ka fitu vetë. Vetë s'po di, me dikon tjetër s'po du. Nuk duhet me votu Albin Kurtin. A do t'jetë zoti Hamza Serish kandidat për kryeministër, por e mori këtë rezultat dhe ndërkohë se është i heshtën. A do t'jetë Memli Krasniqi. Zoti Hamza ka qenë kandidat i jashtëzakonshëm për kryeministër. Por shoh është organizim gati se ushtarak. Unë jam i pari që do ta kisha votu lëvizjen vendosje. Donë secili politikan e ka afatin e skadencës. Po këti për s'ka dënë ma shpetën? Shoj institucione, shoj media, kërcënata, shantazhata. Ta neve na kushtoj që kjo gjuha e ashpër që patëm me Albin Kurtin. Kacafytja e Kosovës me Amerikën i konvenon Serbisë, apo? Ti kontarë është kjo. Apëtëm. Insistoj me thonë, kush do që na prish me Amerikën është tratar. E që shkime thonë të është kësaj? Kundështoni politikë me trajtu si armik. Kjo veçëri e vetë vendosë. Për shkak të politikave 4 vjeçare zotit Kurti, mendoj që i kena punë ma kja. Ata që mas shumë të kanë mbrojt vetë vendosja, ka mas shumë të mas pak të përkrajë. Po. Shumë interesant. Do në zemër, LDK gjithmonë propagandën e ka bërë ka gjatë mirë. Vetë vendosja është ndërtuar si kundërshtimi PDK-s. Ose më mirë thoni Hashim Thaçi. LVV LDK nisma 22.4%, PDK LDK marrë do të më ardhë. Nuk kanë kërku falje për këto. Veçanërisht zoti Haradinaj. Duhet me kërku falje. Kurti është strehu në përkullat të Dugaxhinit. Duhet Ramush Haradinaj e Fatmir Limaj. Po që marrë bashkë apo? Bodyguardët të Albin Kurtit u Bashkë apo? Ka pas problem me fuqinë dhe aurën e zotit Thaçi. Sakt, pse e kundër Hashim Thaçit? Për shkak privatizimit për të ke vazhdu privatizimit. Për shkak dialogu për të ke vazhdu dialogu. Për shkak korrupsionit për të vazhdon korrupsionin. Albin Kurti është i korruptuar. Mirëmbrëma miq. Fillimisht ju falenderoj që po e ndiqni emisionin VV Show me mua dhe Visarin. Falenderoj për kritikat e pozitive, po edhe për ato negative. Ne po përpiqemi t'i japim një vështrim pak më ndryshe zhvillimeve politike, sociale, të përgjithshme në vend. Dhe do të vazhdojmë ta bëjmë një gjë të tillë. Tashmë po diskutohet sa përdalje nga gërçi politik i shkaktuar nga partia fituese e këtyre zgjedhjeve, lëvizjave të vendosje, për mundësinë e zgjedhjeve të reja. Dhe në fakt duket që zgjedhjet e reja janë e vetmja rrugë për të dalë nga kjo krizë. Ndonse nuk e dim cili do t'jetë rezultati. Zgjedhjet e reja do të prodhojnë rezultat të njëjtë për të futur sërish në një ngërç të ri politik, apo do të ndryshoj rezultatin deri ditën kur do të mbahen ato. Dhe gjasat dhe mundësit janë që ka fundi i vitit, eventualisht fillimi i vitit e ardhshëm, të mbahen zgjedhjet e reja parlamentare. Por në bazë të matjeve të reja, të opinionit publik, omnibusi, si që po quhet, që zhvillohet nga kompania Ubo Consulting, dhe ku merr pjesë edhe televizioni Dugaxhini me disa pyetje, na ka dalë një rezultat goxha interesant. Interesant për shumë çka, për shumë arsye. Por ajo që është esenciale në këtë rezultat është se lëvizjave vendosje po bie në vot, me gjas njerëzit kanë fillu ta kuptojnë që ajo është shkaktarja kryesore e kësaj blokade, ndonse është fituese e zgjedhjeve nuk dëshiron të krijojë institucione dhe qeveri, dhe ka zgjedhur që në këtë mënyrë të mbaj kuvendin peng qeverinë e uzurpuar për të vazhduar projektet e saj të mrapshta, sepse nuk shoh projekte marrë derisa ti nuk i legitimitet. Dhe këto rezultate lëvizjeve të vendosje e kanë nxjerrë në 37.3%. Pra ka rënë nga 43, rreth 5% ka rënë nga rezultati i zgjedhjeve të fundit.
Partinë Demokratike të Kosovës e ka nxjerrë me 20.6%, Lidhjen Demokratike të Kosovës 16.8%, Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës 4.6%, pra me këtë rezultat nuk e kalon pragun, Lista Sërbe me 3.8%, të tjera 6.4%, Nisma e Fatmir Limajt 2.1%, Lista Familja 1.5%, PD Partia Drejtësisë e Ferida Ganit 0.4%, AKR 0.1%. Nuk e di i pavendosur 4.3%, edhe refuzant përgjigjet 2.3%. Ky rezultat, nëse konfirmohet, pra në rezultat përfundimtar, atëhere vetëvendosja merr 50 deputet, PDK-ja merr 28 deputet, LDK-ja 22 deputet dhe minoritetet 20 deputet. Dhe Kuvendi i Kosovës, nëse prap konfirmohet ky rezultat në zgjedhje, do t'i ketë 3 parti të vetme shqiptare, të cilat do të detyrohen patjetër të krijojnë koalicione, të krijojnë një shumicë parlamentare. Por ky numër prej 50 deputetësh, vetëvendosjen nuk e le më të qeverisë e vetme. Sarsi ke po këto matje? Këtu në fakt... Dhe a ju beson? Po, mendoj që tash natyrisht sondazhet kur nuk janë 100% të sakta në kuptimin e rezultatit zgjedhor. Mirë, po sondazhet e UB-s edhe këtu të Mibus të kanë dëshmuar për gjatë kohës që kanë qenë të parafërta. Tjetër gjë është që shpesh herë janë bërë keq lezime nga njerë qëllimshëm, nga njerë pa qëllimshëm të atyre sondazheve dhe kanë dalë si diskrepancë madhe, po mendoj që përgjithësi këtu kanë qenë të parafërta. Për shembull, ka dorë mua e rëndësishme jo vetëm ky rezultat zgjedhor, domethënë kur përkthehet në deputet. Se kur përkthehet deputet duket që ka një rritje pak më të madhe të LDK-s dhe PDK-s. Për shembull, numri të deputetëve, vetëvendosja mbetet aty nëse krahasojmë rezultatin zgjedhor 48 me 50. Po është interesante që ndahet kuvendi kjo vota e komunitetit shumicë, pra 50-50. Po. 100 deputet, 50 në 50 ne. Po që është interesante është me këshirë trendin, për shembull, to rezultate që publiku të ejtën në debat plus, të tregojnë edhe trendin të Nga marsi. Nga marsi, po. Edhe për shembull rënien më të madhe prej marsit e ka lëvizja vendosur. Domethënë për rezultatet të zgjedhjeve i ka diku 5 pikë përqindjes më pak tash, prej marsit i ka 3.5. Që me i hupti 3.5 pikë përqindjes. Për 3 muaj. Kjo është humbje e madhe. Tjetër gjë është për rezultatet zgjedhor. Po për 3 muaj në qetësi, me thonë kështu, lëvizja vendosje ka ra shumë dhe arsyeja kësaj rënje pastaj lidhet edhe me atë pyetje tjetër që ne fajsojnë më shumë të qytetarë për bllokadën. Edhe pjesa më e madhe që fajsojnë partitë politike, pra që nuk thonë që këtë janë njëjtë, është televizia vendosje, diku 37% s'ka kush. Që e fajsojnë lëvizjen vendosje dhe kjo qartazi pra është e dëshmuar ajo që kemi thënë ne vazhdimisht, televizia vendosje po bllokon, edhe qytetarët po e shohin, edhe nuk po e pëlqejnë. Jesh me nësi, se ti mund është me pa në rregull, është një pja bën. Po qytetarët për televizjon vendosje nuk jetë ja bëu mirë. Edhe kjo ka më të kushtu me votë. Tash, zgjedhjet ka shumë rëndësi kur mbahen. Për cilën momentin, përse na jemi në një fazë në të cilën do të kemi zgjedhjet lokale, për shembull jashtë me 12 tetor. Po. Zgjedhjet lokale zgjasin së paku 2 muaj. Randi parë, randi dytë kështu me radhë. Nuk ki kohë me i majtë para zgjedhjeve lokale, mendoj nëse është muaj korrekt, gosh muaj të pushimeve, në shtator kthehemi pe pushimeve dhe me njëherë fillojnë fushata elektorale për zgjedhjet lokale. Po mendoj që do të ketë rezultat të ndryshëm mbas edhe substancialisht zgjedhor, varësisht nëse zgjedhjet e përgjithshme mbahen para ose pas zgjedhjeve lokale. Sepse në zgjedhjet lokale pak a shumë unë që ka pres është që vetëvendosja prap me psu një fiasko, siç ka ndodhur në vitin 2021 dhe shkuara në zgjedhjet e përgjithshme pas asaj fiaskoje. Dhe me këtë trend të rënjes, që është goxha e shpejtë për lëvizjen e vendosje, mendoj që lëvizja e vendosje ka me pas një rezultat jashtëzakonisht më të ulët se sa që po e shohim sot në sondazhe, në zgjedhjet e përgjithshme për klasë. Të cilat unë mendoj, siç e thallë ti, gjasat më të ndonjë muajit ose në fund të vitit e më shumë në fillim vitit tash. Tash çka ka më ndodhur në Kosovë deri atë në kuptimin e institucioneve, këto nuk po e di, dam ka më pas sa dush.
prej mungesës buxhetit dhe shumë tjera. Po. Mirë po mendoj që kjo qartazi ka më i kushtuar më shumë televizit, ndosë siç po i kushton. Se kur e këshyr tabelën e atyre sondazheve të publikuara tajtën e shet që në fakt vetë televizja vendosi ka rënje prej marsit. Këtë tjerat e kanë ose stagnim ose një rritje të lehtë. Edhe një gjë tjetër që dashta me përmend, që mendoj që është shumë e rëndësishme, është që rezultati prej 4.6% i Aleancës për Armërinë e Kosovës. Më shumë të jep garancë që ka me kalu prapë se sa që s'ka me kalu. Sigurisht, se gjithmonë Është parti më e vogël, është parti më e koncentruar. Zakonisht këto sondazhet nuk e kapin tamam. Se ka. Zakonisht janë jo me qëllim, por zakonisht i nën përfaqësojnë partitë më të vogla. Me këtë rezultat Aleanca duhet jetë e kënaqur, sigurisht. Absolutisht. Dhe po ashtu nëse e krahason me marsin e ka një rritje prej 3.8, sa ka qenë në 4.6. Po. Madje edhe nisma ka rritje. Po. Me thonë krahasuar me marsin. E kjo është shumë interesant, çka do ndodh për mendimin tim. Sepse domethënë nëse e krahasojmë tash për periudhës të vitit 2000, zgjedhjeve të vitit 2021, lëvizja vendosi në fund në rezultat zgjedhor, i ka humbur dikon 10 pikë përqindjes dhe 10 deputet, krahasuar me 2021 për 4 vjet. Po tash për 4 muaj i ka humbur edhe 8 pikë përqindjes. Po për mua është pak e paqartë se si do të kenë njerëzit vullnet për dalë edhe për të votu. A mund të ndodhë që në shenjë revolte, proteste, me i bojkotu zgjedhjet. Dhe nëse ndodhë një lloj bojkotimi i tillë, kush përfiton edhe kush humb për kësaj. Do thënë, me mri në ditën kur votojnë vetëm militantët, atëherë është keq për ne dhe keq për demokracinë. Sepse pjesa tjetër që lëviz votën me abstenu, atëherë rezultati do të jetë i ngurtë dhe dihet mirëfilli se 2 parti kanë militante betonizuar kështu. Është PDK-ja dhe Lëvizja Vetëvendosja. Vetëvendosja ka një përqindje e cila nuk lëviz prej asaj, domethënë në të mirën, të keqe, ja qëllëje, vjedhen e zvjedhen ata janë me të. Domethënë thjesht janë me Albinin, ma shumë se sa me lëvizjen vetëvendose. PDK-ja po ashtu e ka një mas elektorale që nuk i lëviz. Tani kjo pjesa tjetër e shoqërisë e pa përfaqësuar nëse mbetet. Ana krijohet një hapësirë për një subjekt të ri politik dhe a ka garanca se kjo pjesë që abstenon me shku me një subjekt të ri politik apo ata me najt ditën e zgjedhjeve në shtëpi dhe me këshir seri. Mas pari unë mendoj që nëse për shkak të sjelljes së lëvizjes vetëvendosje dhe për shkak të bllokimit institucional, dhe nëse shkojmë zgjedhjet përgjithshme për shkak kësaj që gjasa më të mëdha tash janë po pajtona me ty, atëherë gjasat janë po ashtu të mëdha që me pas më pak daljen zgjedhje. Sepse njerëzit pak kanë me protestu përmes ose kanë me shpreh revoltën e tyre me sjelljen e partive politike përmes mosvotimit, mendojnë. Në këtë situata unë mendoj prapë që lëvizja vetëvendosje dëmtohet më shumë, sepse për 2 arsye kryesore. Një është që vota korpusi i gjerë i votuesve të lëvizjes vetëvendosje jo gjithë janë militantë që përmendet ti. Madje nëse i krahason me përqindje krahasuar me këtë parti tjera, lëvizja vetëvendosje ka më shumë votues që janë militantë se sa të tjerët. Okej. Edhe për shkak të mallësisë. E dyta që është në disfavor të lëvizjes vetëvendosje dhe mendoj në favor të partive tjera, veçanërisht PDK-s dhe LDK-s, është që këta kanë megjithatë struktura lokale të organizuar që lëvizja vetëvendosje si ka. Nëse njerëzit refuzojnë me dalë në zgjedhje sepse mendojnë që nuk ka frymë, aty kryen punë antari i partisë, i cili megjithatë me një radhë vetin i bin njerëzit me dalë, krijon çat frymë. Dhe tash televizja vetëvendosje fryma gjithë krijo pi krerut. Pra ka kështu frymë e përgjithshme, Albin Kurti që tha, te hajde dalën. Po jo që është frymë që krijohet për struktura. Ndërkohë që këto parti gjithë kanë pas struktura të organizuara. Po me çfarë fytyre mundesh me dalë në zgjedhje edhe me kërku votë sërish. Tazam Albin Kurti, i cili është fitues i zgjedhjeve, dhe nuk krijon institucione. Me çfarë fytyre ti i thu njerëzve delni, votomni edhe një herë se duhet me hiq këta hyjvonat. Kur ty ta dhanë shansin, ndonë se jo vetëm. 2 herë ta dhanë shansin. 2 herë ta dhanë shansin. Po flas për këtë herën e fundit. Jo, veç po që ta ka dhënë shansin me qenë i pari, por nuk ta ka dhënë shansin me lujt ti çysh dush. Pra e ka fut Jokerin si garanci, një subjekt tjetër politik me kriju një tro balans, nëse mund të krijohet
në bashkëqeverisje me Albin Kurti, se unë mendoj se është vështirë me qeverisë me atë njeri, për shkak se është i pabes, për shkak se del me sondazhe dhe mundet me prish kurdo një koalicion me dal me akuzu për hajni, ndonë se hajnat i kam brenda. Pra, si mund dal dikush në pik ditës ose natën me thonë votëm një mu, kur ti nuk dashte me kriju institucionet. Sa ka me ndiku kjo në? Unë mendoj që dikon, unë mendoj që për shkakun mas shumë të njerëzit të cilët e fajsojnë vetëvendosjen si arsye për blokadë, gjasa që janë që pjesa më e madhe të tyre kanë qenë votues të vetëvendosjes dhe që janë shumë zhgënjur me vetëvendosjen. Tash që ta për shembull ka mundësi mas shumë mos më bo votues të partive tjera, po mos me dalë heq. Po vetëvendosjes mund nuk ja jep. Është që kjo pjesa e votës ta quaj kështu racionale, që ja kanë dhënë vetëvendosjes sepse i kanë besu ku ta dijon. Veç një gjë që duhet me pas parasysh mendojnë se secili qytetar i Republikës Kosovës. Nuk bën me kufizu vetëm çka po ndodh tash, duhet me pa vetëvendosjen të shtrirë në qeverisje për 5 vite. Do të vonë 5 e gjys tash, që vetëvendosja është pjesë e ekzekutivit. Pra, njëherë i ka thonë qytetarëve unë duhet me fitu vetë. Edhe ka fitu vetë. 2021. Ta ka thonë kur të fitojnë në vetë kini me pas që ka bëj. Ja kanë dhonë 4 vjetë, nuk ka bo, s'kanë qenë të nashë. Qytetarë ka thonë, okej, nashtë ma mirë ti me bashkë me dikan, se vetë s'pëdesh. Ta zëmë. Edhe ja kanë dhonë për mu bo me dikan. Pra pje maj madhe, po bëndu me dikan. Kjo përdo që s'pëdu me dikan. Vetë s'pëdi, me dikan tjetër s'pëdu. Do me thonë tash du të me kuptu qytetarë që vota për vetë vendosjen, fatkeqësisht, është votë e humbur, është votë e djegur. Për shembull që ata 42% që kanë votuar për vendosjen në zgjedhjet e nënshkurtit, ju ka djeg vota. Apo jo? Po. Ka djeg vota se nuk po të krijon institucion me votën tonë. Nuk po do njëri. Ka mashtrim. Ai të ka mashtruar domethënë. Të ka thonë ama votën të bëj qeverinë dhe të vazhdoj, ja ke dhënë votën s'pe bëj qeverinë. Pa i ka ly 500k. Po mirë, po tash se ke marr 500k me çfarë që i ki bënë. Kjo mashtrim. Unë çashtu e kuptoj. Sepse njerëzit e votojnë parti politike, jo vetëm vendosin këtë parti politike. E voton me shku me kriju qeverinë me zbatu që atë program me cilin ke bit. Që kjo është ide. E unë ta japi ty gjatë besim, thëmë që Albin Kurti shko për në qeverinë. Ti e merë besimin dhe jo asë për bëj qeverinë. Këtha më pra. Apëtën, e tash në zgjidhje, unë mendoj që të ka me lyp një u këthy. S'ka më vota për ty. Se na, tek e fundit dalim në zgjidhje, pavarësisht për cilin parti votojmë, se cili qytetar del në zgjedhje për me e zgjedh përfaqësimin institucional. Me kriju kuvend, me kriju qeveri dhe institucione tjera. E jo për mja dhonë një njeri, i cili pastaj e shfrytëzon qatë votë për me i uzurpu qeverin, me bloku kuvendin edhe me paralizu shtetin. Qysh ka bo Albin Kurti që sa po në 4 muaj. Që është të vazhdo. Janë shumë arsye nëse pyete mund, natyrisht, që nuk duhet me votu Albin Kurtin. Nuk duhet me votu lëvizjen vetëvendosje derisa u hiqet për Albin Kurtit. Unë nuk e fshehi simpatin për Glaukon Jucën. Unë do doja që Glaukon Juca të ishte kryeministër. Do doja që ai njeri ta udhëheqte vendin, shtetin. Tash, është e diskutueshme kjo puna se dikush thotë nuk është për kryeministër, nuk është për ekzekutiv, ai është më shumë për legjislativ. Në rregull, plot kanë ardhur në qeveri, po nëse nuk din, dëgjojnë. E Glauku është prej atyre që dëgjon. Pra, nëse do të ishte ai kryetari i vetëvendosjes, unë jam i pari që do ta kisha votu lëvizjen vetëvendosje. Por me që është Albin Kurti, arsyeja kryesore është pse nuk do të mu votu kjo parti, pse është Albin Kurti. Dhe pse është Albin Kurti, jo për shkak të Albin Kurtit individ, po për shkak të Albin Kurtit politikan dhe veprimeve të tij të dëmshme që i ka ndërmarrë për gjatë këtyne 4-5 vjetëve. Dhe janë të shumt ato. Tunis kjo fundit, blokada dhe usurpimi institucioneve, mungesa zhvillimit ekonomik, varfëria, ikja e njerëzve, korrupsioni galopant, ministrat e përfshirë, zëvendësky ministra në për afera korruptive, arsimi për tokë, madje me pisa po e nxjerrë se ma keq është tash në qeverisin e Albin Kurtit se sa më herët. Shëndetësia me mungesë të jashtëzakonshme të barnave, të ilaçeve,
shëndetësia nuk është recepcion, që ti e ndreq atje dhe shkojnë njerëzit i duket si recepcion hoteli, po është përmbajtja, është shërbimi që ofrohet, janë lilaçet, janë gjithçka. Është sundimi i ligjit, përpjekja për të kontrolluar gjithçka, është ndërhyrja në media, ndërhyrja në drejtësi. Dhe finalja e gjithë kësaj është humbja e lehatëve, izolimi total që është i ndodhur Kosovës. Këto janë arsye të mjaftueshme që ky njeri jo vetëm mos me u votu, por me u izolu dhe me u largu për skenës politike. Unë mendoj sa të është Albin Kurti në skenë politike, ai gjithmonë do të jetë këtu diku për shkaktu pengesa. Po vazhdon me maj dhe me unë nuk jam i korruptum, për njerëz duhet me ditë se Albin Kurti është i korruptum dhe korrupsioni është në forma të ndryshme. Autokrat nuk marrin pare personalisht. Autokrat e kapin sistemin i cili pastaj ju shërben atyne. Dhe sistemin e ka kap, ministrat i ka të përfshirë në afera korruptive, por për me u marrë individualisht me të, Albin Kurti ka një marrëdhënie me një qira dhënës që për mua është korruptive. Ka një shtëpi rreth 500 metra katror me vlerë 250 euro. Ku ka në Prishtinë diçka të tillë? Kush, me çfarë arsyetimi dikush e jep me këtë çmim, qoftë për respektin, qoftë për çka do qoftë. Këtu nis ajo hilja që ky njeri pastaj neve na shitet si moralshëm dhe i akuzon të tjerët që nuk duan shtëpi, ndërkohë që vetë nuk ka një shtëpi të vetë në Kosovë, po Norvegji e ka, se ka investuar atje, ka një shtëpi 400 diçka mijë euro që e ka ble. Të gjitha këto arsye që unë i përmenda, dhe ka shumë a shumë, janë të mjaftueshme që zoti Kurti mos me u votu. Megjithatë, kur të kalojnë të parti tjera pastaj, të PDK-ja, që pat një kandidat për kryeministër, zotin Hamza, që për gjatë fushatës nuk dul dikush me i gjetë behane për kur gjo, por e mori këtë rezultat dhe ndërkohë se është i heshtun. A do t'jetë zoti Hamza sërish kandidat për kryeministër, a do t'jetë Memli Krasniqi, çka do të ndodhë pastaj me ofertën e PDK-s në zgjedhjet e ardhshme që siç duket do të mohen si dietës në fillim vitit të ardhshëm. Po, tash kjo është mbetet e paqartë, do të thonë Partia Demokratike e Kosovës në Moskavosha tash do ta kenë konventin, do ta zgjedhin kryetarin prapë. Unë mendoj dhe vazhdoj me mendu që Bedi Hamza ka qenë kandidat i jashtëzakonshëm kryeministër dhe ka vlerime me mobilizu një vot për PDK-n të kënaqshme në rrethonat edhe në situatën në cilën është. Mirë po ashtu mendoj që partia politike fatkeqësisht të na është ashtu që domethënë kandidati për kryeministër është shumë më mirë dhe shumë më lehtë e menaxhueshëm me pas një njëjtin person sikur kryetarin. Dhe në kjo mendoj që unë jam kon vetë në pozitë të tillë, kur kom qenë kryetar, kom qenë kandidat për kryeministër, jo që kom pas në far ambicën e far dëshirë, po e di që është situatë e vështirë. Dhe në situatë e vështirë edhe për kandidatin për kryeministër edhe për kryetarin nëse nuk është i njëjti njerë. Sepse publiku në Kosovës mësu që ashtu, edhe pastaj edhe vetë, domethënë natyra e punës brenda partisë politike, që ai pushtet që ti e ki për me bo fushatën, duhesh me pas pushtetin në të mbyll parti. Se fushatat duhet njerëzit që s'kanë marrë pjesë fushata, mbas edhe nuk e din fushata nuk është çështje demokracie dhe mendime ndryshme. Fushata është organizim gati se ushtarak. Aty ka detyra edhe urdhra. Është një farë diktature. Fushata ndryshe s'lejon, jo vetëm na kërkon botë. S'ka aty mendim të lirë. Mendimin e lirë pastaj kur kryen zgjedhjet mund ta me fol çfarë dojna. Po aty e keni menaxher që i gra punës. Dhe secili ka me çu përpara programit. Absolutisht. Momenti që ka mungesë uniteti brenda partisë, kjo automatikisht reflektohet dhe të kushton zgjedhje gjatë, në secilin rast. Për shembull, kena pa në atë parti tjera, atë vetëvendosja 2017, për shembull, zgjedhjet lokale veçanërisht është reflektuar shumë mungesa e unitetit. Sepse një sen që është shumë e rëndësishme është që në zgjedhje nëse nuk punon antarësia me entuziazëm, kjo gjithë kushton në rezultat. Pavarësisht sa kiti popularitet e fryme kështu me radhë. Te Lidhja Demokratike e Kosovës mendoj që situata është më e qartë. Domethënë aty Lidhja Demokratike e Kosovës e kanë kryetarin, e kanë kandidatin edhe në zgjedhjet e ardhshme. Po a di mu që më duket një diçka e rëndësishme nëse i kthehemi prapë sondazhit është që megjithatë që këto parti që kanë pas sjellje më racionale në fushat
dhe pas fushatës, siç unë do të kisha me thonë mas shumë të jam PDK-ja dhe LDK-ja. Për rritën. Për rritën. Pra ky popull do Për mu shumë e do rëndësishme qetësi do. nëse kemi fillu kolektivisht, edhe pse jo me shpejtësinë që unë kisha pas qef, po kemi fillu kolektivisht me kërku diçka tjetër politike. Diçka normale. Diçka normale. Se unë mendoj që qëre nuk ka problemi të Albin Kurti si individ, e as të Albin Kurti si politikan. Se ai do më thonë, se cili politikan e ka afatin e skadencës. Po këti për s'ka dënë ma shpejt? Ma shpejt, dhe shumë ishbi, problemin e ka me mentalitetin që është ndërtu. Prej vetëvendosis, mentalitetin politik. Për shembull, një prej aspekteve që mas shumë të përvrejhet që tash, që është jashtëzakonisht negativ, e që kemi folë disa herë, është që nuk hin politik me thonë unë nuk bashkëpunoj me kërkan. Nuk hin politik me kërku që të tjerët më të nështru ty. Sepse kjo nuk ka politik. Që thot një historian izraelit, thot demokracia ndërtohet në besim. Thot diktatura ndërtohet në kërcënim edhe në detyrim. Shtypje. Hajde qështu, hajde në kushtet mija, kjo detyrim. Ndërkohë që në demokraci merr me vesh e bindim njëri tjetrin, bojmë marrëveshje, unë të çoj pa diçka, ti lëshon pa diçka dhe arrim te mesi. Domethënë kompromisin politik nuk ka mëkat. Kompromisin politik ka vlerë, sepse politika ndryshe s'mund më. Me vetëvendosjen e Albin Kurtin, Kosova ka filluar me mendu që në fakt vlerë politike ka këforcia, kacafytja, ofendimi, përdorosja, baraba. Keq to i ka bo lëvizja e vendosit. Shoj institucionet, shoj mediat, kërcëna ata, shantazha ata, bën e këto. Edhe kjo pastaj ka sjell në situatë ku mu po më duket, veçanërisht ta 3 muajt e bllokadës, sepse po më e dukshme kjo, qytetarët kanë nisur me mendu me thonë ka dalë pak se çka do të kërkojnë. Çta e normal. Po. Qita po pëlqejnë më shumë se këta po janë normal. Janë racional, lashëm me bashkëpunu, nuk ofendojnë, nuk shojnë, nuk kacafytën. Më bën një përshtypje në këtë temë jam. Tash që ka reflektu Aleanca për rezultatin, dhe Dauta Haradinaj, duket në Debat Plus, tha neve na kushtoj që kjo gjuha e ashpër që patëm me Albin Kurtin. Pra njerëzit nuk po dojnë gjuhë të dhunshme, sepse përmbajtja e saj është e dhunshme. Kur flasim me dhunshme, ka shumë kuptime ajo. Gjuha e ashpër. Dhe ata e kanë kuptu që nuk po bëj. Kanë ndonë se Ramush Haradinaj po thotë, okej, ky është mashtrus, ne i kemi besu, kemi gabu dhe nuk është të jadaj, të i thonë mashtrus, agenti Sërbis e tjera. Por që ky refuzimi njerëzve, edhe për Ramush Haradinaj si gjuhë të ashpër, po edhe për këtë tjetrin, Albin Kurtin, po shkon drejt dy partive për mu kryesorët këtij vendi janë, LDK dhe PDK. Po. Pavarësisht rezultatit, janë partitë kryesore të këtij vendi. Absolutisht, edhe pse veç unë megjithatë mendoj jo me mbrojtjen e Haradinës, edhe unë kam qenë kritik për atë gjuhë, po mendoj që megjithatë ka rëndësi edhe pikujna të popjen. Kur ekipi pushtetin e Albin Kurtit është shumë më e dëmshme gjuha që përdor se kur ekipi pushtetin e Ramush Haradinaj. Kur të shkon Ramush Haradinaj kryeminist, shkon ke tjetër situatë. E dyta pastaj, duhet me bëhet që dallim. Tjetër gjë është, e qëto mendoj që e ka bën një gabim të madh zoti Haradinaj, se ka thjeshtëzuar çat mesazh edhe ka bë për më u dok me tingëllu brutalisht edhe i dhunshëm. Tjetër gjë është më konti agenti i Serbisë për shembull. Tjetër gjë është me thonë që veprimet e tua i shkojnë për shtati i Serbisë. Për shembull, disa veprime edhe unë mendoj të Albin Kurtit i kanë shku për shtati i Serbisë, nuk them që Albin Kurti i ka bë për me i shku për shtati i Serbisë. E as që është i paguar nga Serbia. Po kjo s'do të thotë që disa veprime tua nuk i konvenojnë armikut tënd. Kur bën gabim për shkak. Kacafytja e Kosovës me Amerikën i konvenon Serbisë, apo Trati kombëtar është ja. Apton. Insistoj me thonë, kush do që na prish me Amerikën është tratar. E ç'është kemi thonë tash kësaj? Kjo është trati kombëtare. Edhe po kjo Shihen Izrael çfarë ndodh. Po të. Shihen lufta me Iranin, mos me qenë Amerika, kishte Izraelin në këtë luftë. A kishte ekzistuar në fakt? Asnjëherë. Me qitë kushte për shembull kur presidenti Trump thotë që edhe juve ju kam parasysh do ta zgjidhim këtë problem që keni me Serbinë. Që na kemi nevojë me zgjidhje probleme me Serbinë, është nevojë e jona. Çto do të më kuptona, është nevojë e jona. Ku më na ndihmu? Ku më na ndihmu Amerika për çet punë? Që na autoshim se kam na lon. Kam na haru. Jo më na haru ku ti po i ka punë tjera. Ai tha jo, ju kam mendje, shumë mirë. Duhet të tha, jo, tha na kemi në kushte.
Ky praktikisht i tha qysh ona e lexova, ky i tha presidenti Trump mos e përzi. Po, e kemi marrëveshjen e Brukselit. Qysh mos e përzi. Qështu do na mëna e gjalla? Ka ky njeri, do të thonë këto gjëra janë jashtëzakonisht të dëmshme për vend. Edhe unë mendoj që kryeministri Kurti do të më dalë, Albin Kurti, deputeti Kurti, që do të më dalë me kallëzu pse po i bëj. Pse për shkakun po mendon se kjo është dobi Kosovës. Hajtë ngojmë, është ka mirë. Po çu shoh që kërkosh nuk pesha që është mirë për Kosovën për resti. Po, unë jam dakord që kjo gjua polarizimi i gjuhës, edhe që kjo armiqësimi në politikë. Kundërshtarin politik me trajtu si armik. Kjo veçëri e vetvendosë. Edhe mendoj që kjo mendësi duhet më zhduk për politikës Kosovë. E ka vetvendosja, po kjo nuk do të thotë që do të mbetet vetëm te vetvendosja. Mund më hyll edhe parti tjera, partitë e reja që mund me dalë kështu më radh. Më u pëlqy që kjo, më u dok si rrugë e shkurt me fitu zgjedhjet. Hajtë ja bojna çështu. Veç duhet me kuptuar që po shumë po e psojmë. Për shembull, na sot si Kosovë, për shkak të politikave 4 vjeçare të zotit Kurti, mendoj që kena punë më keq. Jo vetëm në politikën e brendshme që përmendit, që është absolutisht e vërtetë, por në politikën e jashtme. Na kena pas një shans shumë të mirë me presidentin Biden, të cilës i kena mshu shkel. Për shembull, sot Kosova është pjesë e Këshillit të Evropës, sot Kosova po aki është në një rrugë jashtëzakonisht të sigurt drejt NATO-s. Që i kena mshu shkel. E në çdo drejtim, kur e kam pa për shembull që qytetarët e Kosovës në sondazh janë të ndan gati simetrik për cila qeveri më mirë për Kosovën. Edhe ajo më ka dhënë një ngritje e vetdijes politike. që kjo është ngritje politike nëse 50-50. Sakt. Po aty të cila qeveri i pëlqen, a ke po? Po. LDK është 21-22%. Qeveria e ish partive opozitare është pashtu të 22%. E pëlqyer nga qytetarët. Se kjo lidhet shumë me muhabetin 3 mujor që e kena pas në për studje. Kush du të me bo qeveri, një kjo s'bo, një këto se pëlqen, një këto se dojnë. Fakt qytetarë po thojnë edhe që kjo është e mirë për Kosovë. është vetë disim. Po i dojmë bashkë për shkak të balansit. Po pra. Që këta të VV-s, të anketuarit e VV-s, kanë dalë LDK Nisma 22.4%, PDK LDK AAK Nisma 21%, LVV PDK 19.8%, LVV Nisma minoritetet 9.4%. Që kjo më ka bërë shumë përshtypje visare? Shta që mas shumë të kanë brojt vetëvendosja ka mas pak të përkraja, po? Po. Shumë interesant. Ka përkraje, pra votuesit e vetëvendosjes nuk po duan që vetëvendosja të bëhet me Nismën. Por pak po duan edhe vetëvendosja të bëhet me PDK-n. Dhe kjo është shumë interesant për mua. Sepse gjithmonë, veçanërisht LDK-ja ka thonë një gjë të tillë se PDK-ja vetëvendosja e një brum. E dorën zemër LDK-ja gjithmonë propagandën e ka bërë kogja të mirë. Vesh me vesh po ka dhënë rezultat. Kur dolën rrjetet sociale, pastaj e mor dikush tjetër. Pse është që ky refuzim i vetëvendosjes, pra elektoratit VV-s që këto dy partimi po bashkë? Po, unë mendoj që qyret tash historiku i vetëvendosjes është i ndërtuar, domethënë vetëvendosja është e ndërtuar si kundërshtim i PDK-s. Ose më mirë thënë Hashim Thaqit. Kështu, pse ka qenë këgjë e personalizuar si luftë politike. Po. Pastaj edhe me zotin Kadri Veseli në një mas më të vogël, me që ai ka qenë më shkurt kryetari i Partisë Demokratike. Do mendoj që kjo për të dyja partitë kishte më qenë problem. Një koalicion i tillë. Për elektoratin e dyja partive për shkak të historisë. PDK-ja ka një gjë të tillë. PDK-ja gati se të njëjtën mos pajtim të elektoratit ka me një koalicion të tillë. Dhe kjo e kupton prej qësajt e kupton pse për shkakun ka pas një ngërim shumë të madh të zotit Kurti madje edhe me thirr PDK-n për me fol për koalicion. Qysh e ka thirrë LDK-n përmes letrës. Po. Domethënë se s'po do elektorat. Po se jo, po njerëz mendojnë që Albin Kurti është parimor dhe ai s'do me PDK-n. Jo, do parimor hiç veç kështu çdo. Ti kish dalë që kjo 25% sot ta kish thirr Partinë Demokratike. Pra, e ka për shkak të matjeve. Natyrisht. Qysh ka dalë të elektorati i PDK-s? LVV LDK Nisma 22.4%, PDK LDK AAK Nisma 21.4%, LVV PDK 11.8%, 11.8% është edhe kënej. Po, jo, ato janë...
Do me thonë, është paka shumë është e njëjta e ngjashme, me thonë kështu, e ngjashme nivel i mos pajtimit të të dy elektorateve me një koalicion. Po flas. Me një koalicion të... Torën zemrën kësha pas shef me po bashkë, këto dy parti në një koalicion. Sepse PDK-ja është e vetmja që kur nuk ka bashkëpunu me vetëvendosin. Po. Këta duhet me ditë. Të gjithat e tjerat. Të gjitha. Kujtohet Ramush Haradinaj e Fatmir Limaj. Po që shumë marrë bashkina po. Bodyguardut të Albin Kurtit u Bashkina po. Bodyguard, e rujshin. E rujshin trautorin, mos për ndohet me sen që tash për i thë trautor. Edhe agentin e Sërbis. Marrë do të mi ardhë. Nuk kanë kërku falje për këto. Veçanërisht zote Haradinaj. Do të me kërku falje. Ke qenë kryeministër, i ketë ditë do gjona. Si ka mundësi që s'pas ketë ditë kur gja për ta. Madje aso koha e ka pas edhe një raport të policisë që zoti Kurti ka qenë në qebe me një dy agente bija sërbe. Pra dhe atë raport e ka pas, nuk e ka pas problem. Bile, gjatë kohës e Aratis, po të thëmë publikisht, Kurti është strehu në përkullat të Dugazhinit. E kanë rujt. Pra këta bodyguard, tash, veçanërisht zoti Haradinaj e ka gjuhën ma tash për zotin Kurti. Pra të gjithë kanë bashkëpunu me të, përveç PDK-ja. Me gjas e kanë njoft PDK-ja ma mirë se sa këto tjerat, apo thjesht qendrim politike ka pas mos me bashkëpunu me Ka qenë edhe qendrim politik i lëvizjes vendosit me bashkëpunu me PDK-n, pra po them te zoti Kurti jo për arsye paremore, por për arsye personale. Sepse mendoj që luftën politike zoti Kurti ka shumë e ka pas të orientuar dhe vazhdon ta ketë, fatkeqësisht kundër Hashim Thaçit. Domethënë sot nuk e ka aktive se është në Hagë, po përndryshe nuk ka pëlqim për ta. Nuk ka probleme te politika të Hashimit, që për shembull një sen që ka pas problem me fuqinë dhe aurën e zotit Thaçit. Sakt. Personalitetin e tij. Edhe unë mendoj që zoti Kurti dhe lëvizja vendosje e ka përdor një sentiment të ndërtuar për gjatë viteve, për çfarë do arsye, s'po di mi thonë anti-UÇK kundër komandantave, kundër njerëzve që nuk janë Prishtinës, e kështu me radhë që ka shumë të tillë, domethënë nëpër Kosovë. Dhe ka përdorur çato në një farë mënyrë për me luftu pushtetin e Hashim Thaçit. E ka përdorur në mënyrë të sofistikuar, për shembull kur kemi qenë bashkë, na kemi folë kishe, na kemi problem me PDK-n për shkak të politikave të PDK-s. E të cilat kur jenë opozitë dhe mundin me pas kuptim si fjali. Po pastaj kur vjen pushtet dhe i përsërit të njëjtat e i bën edhe më keq, i bën që ti s'pas ke pas fakt probleme politika, pas ke pas probleme me njerin. Domethënë sot për shembull ti nuk mundesh si antar i VV-s nëse je i sinqert me kallëzu pse bashkë je kundër Hashim Thaçit. Qysh ke mund kur je kundër opozitë? Pse je kundër Hashim Thaçit? Për shkak privatizimit, po ti ke vazhdu privatizimin. Për shkak dialogu, po ti ke vazhdu dialogu. Për shkak korrupsionit, po ti e vazhdon korrupsionin. Pse je kundër Hashim Thaçit? Cili është çka ka një element që ty të bën ndryshe. Fuqia ti, energjia ti. Sakt. Ajo e mbyt këta. Sakt. Domethënë që to e Kurtin, jo këta. Mas shumë ti Kurtin. Këta pastaj janë ndjekës. Kur tham këta, aty është Albin Kurti, janë ja dy që kanë mendim vetën dhe të tjerët janë nënshtruar. Të tjerët janë nënshtruar o oportunista. Që të di që po ndodh, po e shfrytëzojnë situatën, pse jo. I kena folur se janë oportunistë, s'ka nevojë përsërit. Kështu që po është që si Shëndes Armen Muja. Unë edhe tjerë. Po, qëre, edhe se mendoj... E fundit se jemi ka fundi, po, sa? Me që jemi ka fundi, mendoj që qëre, dhe me thonë që to opcione qeverisëse, edhe për krahja për to, që është ndame. Mendoj që, tash, unë e pajtohë, që pak u bo vonë për me bo në e farë qeverije, që jemi pajtohë në te për një kohë gjatë, me thonë, kemi qenë kritik karë. U rënuaj. Po, u rënuaj, se ide tash lele që kanë. Po, mendoj që kjo është mësim për hera dashme. Sepse që ka ndodhë, unë e mendoj, dhe nuk përdu me marrë kështu si një farë lavdi për neve analistat dhe studjet që kanë bërë. Po në fakt, na kishim pas mirë për fillimit. Kur thëshim që në një që ke qeveri është e bëshme, në ndë nuk është qeveri të cilin nuk do ta merr presnin qytetarë, se po kallëzohen që do ta merr presnin. Edhe e treta është nuk është që ndonjëra prej partive që do të dëmtojë që kanë menuar që dëmtohen nëse hin. Përkundrazi do të fitonin të gjitha. Pra pas ka qenë e mundur. Nëse kemi situata të tilla në të ardhmen që mujna me pas mas zgjedhje përgjithshme,
Amon Kjo duhet më shërbim. e los partitë politike. Veçanërisht LDK-s, Lumir Abdeziku. Qënë që to. Lumir Abdeziku e ka pas, si me thonë, refuzimin kryesor. Se qytetarët në këto zgjedhje e omenoj edhe në zgjedhje tjera, kur do që të bohen ato, qytetarët që do të votojnë për partitë jo vetëvendosje, do të votojnë edhe kundër vetëvendosjes. Kupton e qëta. Kur ka qenë PDK-ja në pushtet, kanë votu edhe kundër PDK-s. Po. Nuk është PDK-ja në pushtet. Tash antipodi politik, që është konsideru dje PDK-ja, sot është vetëvendosja për këtë partitë. Edhe ti ndush me pas që të njohuri edhe me vepru si pasaj. Miq, zgjedhjet kur do që vinë, uroj që të votoni me kokë të qetë, me arsye të shnosh, dhe të mos votoni që shtetit metet as i bllokuar, as i uzurpuar. Mirupafshim.